Përshëndetje miq, mirëse vini në videon e ri për të gjithë juve që jeni për hir të parë në kanalin tim. Unë jam Lika dhe sapo hapa një vlog të ri. Siç e keni pa, unë e kam dërguar Frilinin në shkollë, e kemi pi një kafe me mamat. Etjani ka fjet në karroc, e kam shiu në maksimum atë kafe në mëngjesit. I kemi prit fëmi deri sa e kanë kry shkollën. Kemi shku i kemi marë edhe tash jemi këthy në shpe. Qa kima? Etjan? Qa kima me? Qa ka djoli? U këthy në shpe, ja u buna pak bok fëmive, do vi me spanaq, e kanë hungër. Edhe kështu e kemi fillu ditën, një përditshmëri e zakonshme, shkollë, shtëpi me obligimet familjare edhe me fëmijët. Nuk është që kam sot ndaj plan me bëu diçka, po do ta shikojmë. Darka sonte linguine me salmon. Që kjo puna hot edhe që ta përbojnë. Është një recetë shumë e mirë. Recetën linguine me salmon, është e vogli, a kjo është recetë e dekës. Kështu që darkën sot dhe kam prej burrit. Edhe e vitë që kam e bu të e të mirë. Pjata u kry, linguini me salmon, shumë e mirë, shumë e shishme, shumë e bukur edhe më pa. Thank you.
si meq. Më falni për zonin se ju më ftov pak, po ku gjë shqetsu se kalon. Si që keni pa, e këmë bu rutinën e mëngjesit, i këmë kry krejt obligimet e mëngjesit, kemi ungër edhe mëngjes. Ato pitulla që i keni pa në vlog, i këmë bu për herë të parë edhe ka ndollë shumë të qeshme. Dhe këmë e vazhdu me përsërit këtë recit, pse jo, për mëngjes, për me ndru pak. Ndërku jam të e pi kafe, nuk e këmë përfundu hala. Edhe në tërë shoshet me dalë, buna gati edhe pa tjetër ju marrë me veti. Ku ashtu vazhdu më kone mirë, sot është me djel edhe bashkë për me dalë. Edhe i marrë mina me 50% zbritje. Qëto i kena rene. A mi a ble këto firmat kësoj që i ka këtu. Qërja, qërja firmat. Nuk kena mësi. Për ndryshe jam të i këqyr majicat e djemve ose unisex. Se me leginisa rrinë shumë mire dhe se kam problem. Qërë që kema i cëpon pëlqen edhe qëta e marë se e ka me zbritje 50%. Edhe që ka pi propozon tjetër shë që stane me busti ku që sot. Qa jo shumë e mirë. Gjo ma dhe një tjetër. Naj? O, sa e mirë. Shumë e mirë ku ka edhe që kjo. Kemi. Edhe që kjo se ujnë, shumë e mirë edhe kjo. Edhe këto kemi zgjidhje, sa të zgjidhje, sa të duash. Edhe ki kemi bërë e në për të firmat. Që edhe majica, sa mirë rika. Shumë. Po i kemi këtë do tulla e lëshim të poshë për një shef. Urdzuha e shu qatë jetë të provu. Shumë e buku. Këto tash e tu t'jeshin në vlog. Shu që a juaj, ma i qatë jetër. Thank you.
gati me të bëjmë dhe video, atë duke me respektu dëshirën e se celit, kështë që jemi kinatë shumë. Sot pitëm kafe bashkë, erdha në shtëpi, u bonë në vonë, ora është 6, darkë s'këm bu halja ku gjë, dhe të natë mirat. Se si dalone, zdi me funksionu. Darkën se kemi lodhë, po kemi si gjemë, burën i dashën, më në këmë përësi pizza, rona rriqetë, so, dhe se bëjë botë në natë, në krejtë. Zdi ku shumë kuptanë, veç ku se bëm bukën, s'ki me pastru asë kushinën. Kajsi. Edhe kjo kajsi. E të frutat e thata. Edhe ajo, edhe është dark shumë e lit. Edhe e mon ngit. Edhe është shumë e shëndetshme. Piktori ardhë shumë i shtëpis tonë. Qëka i ka bo murit? Për piktura në ka bonë mu i gjeljanë. Shikone, shikone. Her me dorë djathë dhe her me dorë të majtë. E të janë. Që ke i të bote? O e të janë. Që ke i të bote dritë? Apo vizatona. O sa bukur. O sa bukur gjeljanë. E jo më një me thonë se që shpëllen me vizatu murin. E kemi bon këtë gjendje dhe me thonë të merë. Po, s'ka problem se i kemi sëngjirat magjike dhe loj. E ti jo një mërënësi po pikturon. Apo, mam? A e ti janë? E ti janë. E ti janë. O sa bukur! Ja ku i kemi spongjat ma gjek. E fshim urin me këto edhe bëhet zic. Veq e lak pak me uj. Edhe je okej. Kësëm për hapi me një dorë. Shkoni. Në bojmë umurin të cilinës. Ta sponja për në menë jam në gjekë. Tërët pasta juji e në Volt, muri, zidë. Se t'janën e kemi t'a shpallë disponemë, se ja kemi hikë lapsin. Edhe është këtë të në këqyrë që ka përbu. Mirë, mere momi. Mere pastrojete. Mere, pastroje. Bravo. Bravo, djeli jam. Bravo.
Ora është 9, Etjanit i ka ardhë koha për gjumë. Edhe na këtu po e mbyllim këtë video. Faleminderit të gjithëve për përkrajen që e keni bërë, sidomos në videon e fundit. Vazhdoni me më përkra, mos harroni, bëjeni subscribe. E ne shihemi përsëri në videon e radhës.